Edhe menduam që sot të bënim një sup. Edhe këtu ka makarona. Ersi bleu këto makaronat, kurse këto i bleva unë. Edhe Ersi do më gatuaj. Këtu është peshku merluc. Apo ishte merluc? Këto makaronat që ishin, Ersi, me çfarë ishin këto? Sepje, me të zezën e sepjes. Ua, më duken çik bu, po se ti. Edhe salcë. Ja dhe makaronat duken shumë shumë të mira. Se do jetësh pak me danos. Po, do jetësh me danos. Edhe këto janë qofte me patate. Vajza dhe djemë të Kosovës gëzuar ditën e pavarësisë. Përshëndetje, unë jam Rea. Ky vlog u ka nisur pak çuditshëm. Makinë. Tani po ikit te Spitali Amerikan që të marr disa përgjigje analizash. Dhe e keni parë që unë nuk kam qenë aktive dhe për këtë arsye nga dhimbje që kam pasur e barkut kam bërë dhe gjë që mund të bëja edhe shohim përgjigjen çfarë kam nga barku të shohja pandesit por analizat e gjakut i mora par dje i kisha shumë mirë tani kemi analizat e urinës edhe asaj tjetras në që ose dyshojmë për kolit e feqes shohim. Ja dhe mëngjesi, një croissant. Po vendos pak lavat tyqet, pa material leshi dhe të ndezim. Tani të ju tregoj pazarin që bëra në treg me fruta dhe perime. Mora këtu banxhar gjysmë kile, moll
edhe mol fjogje, një kile. Pastaj këtu kemi çantën e madhe të pazarit, që mora disa gjërat e tjera. Mora kërpudha për të bërë taf, do shoh do t'i bëj të mbushura. E kam provuar një herë si recetë, më ka pëlqyer shumë. Dhe kjo kushton të 2000 lek, ndoshta për darkë vjen dhejerë si sot, sepse është nata finale e Big Brother. Pastaj, këtu kemi gjërat e tjera. Mora këtu një ginger, ishte kila 2000 lek, dhe mora këtë. Këtu. Gjithashtu mora edhe një qitro në pazari nuk kam baruar sepse kam marrë dhe disa gjëra të tjera. Mora banane, ishte kilja me 1400 lek, u mora 1000 lek. Nuk kushtuan këto të treja. Mora karota, pak mora, vetëm për gjell. Pastaj mora 2 kile qep. Qep të bardh dhe 2 kokra qep të kuqe, sepse bardha, okay, është më mirë për gjell, unë sot do bëja një për drek. Mora kërpulla të tjera, që janë të vogla, dhe ndoshta këto i përdor për të bërë mbushjen e kërpullave të mëdha me salcë. Sepse këto normale nuk mbushen, janë shumë të vogla. Pastaj dhe mora dhe portokall që ta bëj lëng, dhe është goxha e mirë, nuk është e kalpur, si është pak e shtypur. Edhe këto kanë goxha lëng. Dhe ky ishte i gjithë pazari im që bëra sot. Edhe më kushtoi 10.000 lek. Tani do nis të gatuaj. Marri mish viçi, hudër, disa kokra qep, dafin, karot, mora një qese, që mos të bëj fis, dhe të heqim. Tu kam lënë një pece me ujë, sepse më keni shkruar që në qoftë se lini një pece me ujë, qepa nuk do t'ju dihet më syt. Dhe në fakt, në fillim nuk e kisha vendosur, dhe pas që vendosa, vërtet bëri efekt. Qështu e sugjeroj dhe ju, dhe faleminderit që më keni shkruar. Do t'i hedhë edhe pak ginger, që do t'a skuq me qepën.
Një unë e lëtës kuqet qepa, i kam hedhur gjithashtu dhe karotën. Edhe do t'i lëtani të skuqen, të marri një ngjyrë dark, dhe pasaj të hedh mishin. Shikoni, e kemi skuqur dhe do hedhim mishin. Skuqim pak mishin dhe pasaj do hedhim salca. Do hedhim gjithashtu dhe erza. Komodina këtu, ja dhe una që përbëj punët e shtëpis dhe do regulojmë pak këtë gjendjen këtu, sepse është për pak si shumë rëmuj. Do të regulojmë në një video tjetër që do mendojmë se si do e bëjmë këtë këndin këtu dhe mendoj t'i heq të gjitha këto dhe dua edhe mendimin tuaj si mendoni. Besoj se do ishte më bukur diçka më minimaliste për syrin dhe më e pastër. Por, komodina është kjo, që e bleva te Jusk. Është shumë, shumë e bukur dhe shumë praktike. Normale, nuk kam nisur akoma që t'i vendos të gjitha gjërat, sepse dua që të bëjmë video dhe së shpejti do vi. Ta-da! Bëllojmë pak të rëmujën këtu. Ups! Ndryshoj edhe çarçafin e krevatit. Gjys, dhe tani do bëj pak lëng portokalli dhe ora është 5:50. Po më pi shumë një gjë dhe duhet të shmang, në fakt pijet me gaz, çdo pije që ka dyqani, bë 52, edhe të pi lëng frutash. Që mund të pijë njëri. Po ju tregoj bidonin tim për momentin, është kaq. Pardije e bleva, por ta dini dije si shon shpive dhe më darkë, dhe kanë konsumuar kaq dhe do të konsumoj shumë, shumë, shumë,
Se doktoresha më tha që të paktën duhet të pi 3 litër ujë në ditë. Si u fash? U zjova në gjumi, shijova lëngun e portokallit, edhe është kjo gjendja kështu, pak si smur, ose më saktë ishte gjithë ditën në shtëpi. Isha gjithë ditën në shtëpi, më falni për cilësinë, sepse nuk është fare mirë, por normale po xhiroj me telefon, jo me kamerë profesionale. Edhe doja t'ju tregoja pak për analizat që mora tani, me gjak kur kisha çdo gjë mirë, me ekon e barkut, sepse siç e thash, apo nuk ta kam thënë, mendonin se kisha apandesi, sepse kisha shumë dhimbje barku, 5 ditë ose 4 ditë, edhe vajta në spitalin amerikan, në datën 15, edhe u vizitova, bëra analizat e gjakut, bëra ekon, edhe vajta dhe doktoresha e përgjithshme, që bëra një vizit të përgjithshme, edhe nuk e dinin se çfarë kisha, thjesht i thoha që më dhënë barku në anën e djathtë, edhe bëra ekon që të ishte më shumë detajuar. E ti ishin goxha të larta të spitali amerikan aty ku vajta unë, ishte dëshira ime që mos të kisha shumë rradhë dhe të ishte diçka pak më shumë serioze se vizitat e tjera që kam bërë, edhe më të detajuara. Prandaj edhe ekoja nuk kisha asgjë në bark, në stomak apo në veshka, por apandesiti ishte fryrë pak, por prapi ishte në përbasat jo të egzageruara, ishte brenda kufirit. Ta do presësh analizat e gjakut dhe prita analizat e gjakut, dhe analizat e gjakut ishin të gjitha brenda normave, isha goxha mirë me analizat e gjakut, që moran atë datë. Pastaj në 16 kisha përkujtimaren e gjyshit, që bënte një vit, edhe prandaj nuk isha fare aktive, dhe vajta në, por gjithashtu qova edhe disa profsat të tjera për analizat e gjakut dhe të feqes. Dhe do lëngëta mirë, vetëm hekurit të kë analizat e gjakut, më kështë ngellur një analizë që e mëra sot, hekurit më kështë dalë shumë i ullët, do me thëmë unë kisha duhet ta kesh nga 20 deri në 204 dhe unë e kisha 15.6 në gjithë tjilë. Mendoni, e kam të ullët dhe prandaj do shkoj të hënën që me gjitha këto përgjigje analizash të shikoj që farë kam. Dhe ndoshta nuk jam anemike, por nuk e di të shoh, nuk e di që farë të bëjmë. Kam munges hekuri dhe prandaj duhet të ushqem shumë mirë, duhet të marr një dietë ushqimore, mos të pi më budalliqe, mos të ha më të skuqura, sepse do të thotë besoj se kam kolit, sepse vuaj nga koliti, mendoj, ose mendoja, nuk e di, prandaj më duhet përgjigja e mjekut, dhe do ju informoj të hënët ndoshta, por e kështë sot e kështë shumë frikë, thash bok, marë analizat, nuk kam gjetë të bëj një vizit, por normali që nesër ose të hënën do shkoj. Tani do ju treguj disa gjëra që kam blerë, sepse nuk ju a kam treguar, edhe do shifemi këte i vërtal, do vider si pas dita. Tani ura 6 për vete, po nuk e di kur doj, në shënë njëse tani. Herës, të tregoj që farë kam blerë, kam blerë këto, që janë do gjatë bukra, këto vazët balte, unë dua t'i luej dhe t'i bëj me ngjyra, këte e bleva tek Euroshop, dhe këto të dyja që dua tregoj tani. Kjo është më për masë më të vogël, pastaj kjo është shumë e bukur, ka këtë formën që ka dalë shumë në modë tani. Dhe këtu mund të vendosim lule ose mund të vendosim edhe këtë dhe duket shumë bukur, nuk e din që ose shikoni shumë. Okej, kështu. Edhe nuk e di a do ta luaj këtë, s'më pëlqen shumë edhe ngjyra që ka, por do shohim sepse dua të bëja disa gjëra për shtëpin dekore që t'i bëj vetë. Pastaj mora këtë, që kjo është shumë e bukur dhe e veçantë, dhe këtë do ta luaj, nuk e di çfarë ngjyre, por do bëjmë diçka të bukur, është e sigurt. T'ju tregoj edhe një se harrova që kam marrë edhe një tjetër. Ja, sepse kam këtu. Kjo është shumë e bukur, edhe kam lënë aty me lule, që ngjan shumë bukur, edhe është kështu. Të gjitha këto i kam vërë në 1400 lekë tek Euroshop Arborat të Fredi. Edhe pastaj bleva këto te Jusk, më duket se mora 6900 lekë
është shumë e bukur, më pëlqen shumë. Këtu s'është lyer shumë mirë me Sprite, por po bën 2 javë që kam prerë Sprite Gold, që kam marrë këtu te lagja 3000 lekë, mund ta merrni tek ato që shesin materialin ndërtimi, mund të merrni çdo ngjyrë sepse kishte edhe ngjyra, edhe rozë kishte madje, por unë mora goldin sepse është pak më e përgjithshme për të bërë ndonjë gjë të veçantë, por edhe ato ngjyrat e tjera janë shumë të bukura. Pastaj mora këto, është edhe një tjetër, edhe këto i mora këta që rinjë të kë jus, 5500 lek, dhe shokoni sa bukur që duket. Mund të rinjë pak drejt, të djegësh, edhe pastaj të ngjisësh këtu, edhe duken shumë shumë bukur. Këto, pastaj kam bler edhe këtë bojën, 1400 lek, tek aksioni, që është një dyqan që gjengjera me pak lek. Është kjo ngjyra e bukur, pastel blu, edhe kjo po bën një javë gjithë që e kam bler, por nuk kam pasur kohë, nuk kam qenë mirë me shëndet që t'ka tregoja dhe t'ju bëj këtë videon, por kur të rregulloj zyrën time, ndoshta te videohet tjetër që po vete shumë si video, nuk po bëhet, do ja tregoj dhe do bëjmë disa dekorime për shtëpinë me pak lekë dhe ja me këto gjëra që do t'i luajmë se kam nevojë të bardh. Dhe ndoshta heqim nga ato piktura dhe të bëjmë një zyrë goxha të bukur në studio më saktë. Unë tani për momentin e lë këtu dhe më pëlqen shumë si duket. Kështu. Gjoni edhe lagjen për jashta. Aty kam këtë koshin e rrobave, sepse do marrim pak rrobat nga lavatriçja. Edhe do i ndejmë sepse mbaroi lavatriçja. Gjë dhe da bëjmë kur të reguloj studion që të sistemoj dhe ja nuk e ditë i organizoj pak sepse të këtu larët nuk do ngjitem më për make-upin dhe detyrimisht do të qaj poshtë. Shikoni të e recipitat e mija me silikon që ju a sugjeroj për në verë për së tani në dimer në me rahat si janë bërë ato së bëjnë më po hajtë. Do nisë të gatuaj se po vete ora 8, Ersi nuk ardhur akoma dhe do bëj kërpullat të mbushura. Ja ku i kemi, do i lajmë, do i pastrojmë edhe do nisim me recetën. Unë ja kam treguar dhe në një vlog mas, por do t'i bëj dhe sot sepse është një ushqim shumë i shijshëm. Dhe Ersi nuk e ka provuar besoj ose nuk e di, por ja, do t'a bëj unë. Shpresoj që t'i pëlqejë. Ndërkohë kam bërë dhe disa enë këtu që duhet i laj i dreq. Ruam në fund dhe menat. Do nisim të gatuajmë. Osa dhe këtë rrugicën këtu. Na duhen kërpullat të mëdha që do t'i mbushim, kërpullat të vogla që do bëjmë mbushjen, do t'a përgatisim me salcë, qep, pudër dhe majdanoz, gjithashtu dhe salcë të kuqe.
disa minuta që të zjej, ndërkohë të pastrojmë kërpullat e mëta. Që nga shumë të mira. Ja, harova të përdorja pishtat, tek salca, po do t'i lë i përdorni. Dalë shumë mirë, të mbushim kërpullat me salcën që kemi krijuar me një lukë të vogël gjelle. Në gjelë pak salcë, do t'i hedhim ujë. Të drazojmë, do t'i hedhim si për tavës. Gjithashtu do presim dhe pak majdanos. Fund fare për t'i dhënë shijen, finale i hedhim ca copa hudhër. Ndosim në furrë. Inshallah del një gjë e mirë. Dhe Ersi. Ersi! Erdhi një person. Erdhi Ersi. Kam sjell gjëra. Kam sjell gifts. Edhe sa të më japësh lekët. Po të më japësh lekët. Po dhe unë kam beton të djathtit. Ja, 7000 lekë aty. Po kjo qa është? Rëqen. O sa do ti? 5000 lekë. Rëqen, pas ka sjell. Pas ka sjell si këto. Gjanë si që buk. Me pa ju liri dhe kri. Rosmarin. A dhe rosmarin, po. Ka sjell. Që duhet t'je djathi? Apo krudo? Të djathi kaçkavall? Ku? Asi një lapitis. Djat kaçkavall, krudo. Të ca i kam vajte? 6200 lek dhe tha 7000. E po kanë haluar 6000. Arrua që i kështë marrë faturët. Kam sjell shtrytëse, në që adorë në shtrytëse për të sjell ty. Nëse shë joti? Qësh me më gaden mua, mami, atë? Së të gaden t'je more? Po, e pikër ishte mora unë në shpi, që dhe t'jote? Po, dhe ra, se ne besve. Po, se mi gaden mua, mami. Nuk t'i gaden fare. Ja, meren telefon e pyete. E marë? E marim. Ha. Meren dhe pyete, fakti që i ka mund, do t'ot që i ka mund, t'u po i qdojrë dhe t'jap ty. As falim dirit nuk t'ot, po thot... Unë jam sëmurë, unë t'u thash falim dirit. Qërën t'i ka kjo? Unë i kisha. Të nuk e si i përdore shumë. O, që adorë ta sola të... Nuk është si përdorja shumë, po kjo zdo të si përdorja. Po, unë jam e sëmurë. Qumë? Shikoni njërës? Thoj neta, mami i ndo me dhe... Si dhe një këtu se që i mjë. Po, ishtë papi sërë, dhe fa du ta marrë. Të Big Brother, që s'ka para, si di tjetër, dhe do shofë të... Rukola, që e kam larë. Edhe do të përgatisim tani një salatë lezeqme. Tu po bëjmë edhe një si antipas që do t'a shoqërojmë, o zot të po mërët goja. Do t'a shoqërojmë me Big Brotherin. Edhe me verë të kuqe. Ke verë? Pa. O pizze t'u t'a vendus bumë. Pa, tani do t'i hetë pak gjatë ka qkavalli. Si për do t'a lëmë pra 5 minuta në furë. Dhe darka që kemi përgatitur për finale. Këtu kemi një salat me rukola dhe me karo dhe gjërat të tjera. Këtu kemi këta antipasta në lezeqme që bërë jersi që duket shumë shumë e mirë. Edhe e bukur. Dhe plot me ngjyra dhe shumë shumë e bukur. Pastaj kjo do të më shumë që të dilë të si lullë. Pastaj këtu kemi dy gota verë dhe kërpullat e mbushura. Ti provoj jersi, sa janë të nxehta, jersi provoj dhe na jep... Ja të bëjmë follow, ka gjornoj Instagramin. Shumë të mira, por normalet duheshin pak pikante, por nuk mund të hamë pikante. Jo, shumë mirë janë. Janë perfekte, vjetë. Dhe mira, që nga shumë e mirë. Lafsh. Ja të provoj dhe salatën, ve salat si salat. Shumë shumë duhet. Ja, kështu meriton të pritet motra. Jo me gjellë me Jani. Jepja gjellën e drekës. Pse me Janit kam pritur të? Ja. Që do bërë?
Hej njerëz, mbaroj dhe Big Brother, është ora 3. Tani dhe do i kesh 3 em për të fjetur gjumë, dhe si që dini e pat se kush e fitoj Big Brother. Për mendimin tim të 4 ishin fitues, dha shumë dhe ne u knaqëm duke i parë, por jam mërzitur shumë sepse mbaroj, por s'kemi çfarë bëjmë. Dhe ta fiton të Donaldi apo Iliri, do gëzohesha dhe do mërzitesha apo njësoj për tjetrin që s'ta fitonte. Dhe kështu, mos u mërzisni qofse nuk ka fituar i preferuar juaj, sepse realisht nga kjo eksperiencë e bukur në Big Brother, gjithsecili nga ta ka fituar. Tani do iki dhe shifemi në videon tjetër, mos harroni të më bëni subscribe, të më ndiqni në Instagramin tim rea.me.bea dhe të bëni like videos. Mirupafshim, ciao!